Gjukata e Shkodrës shpalli mos kompetencen për dosjen bajri, duke e kaluar atë sërish të e gjukata e posaq me kundër krimit dhe korupcionit. Në argumentin e këthimit nënvizohet fakti se ndaj të ndaluarve që ndronë enda akuza e grupit të strukturuar kriminal, e përpasoj kjo qështje nuk mund të gjukohen nga ana e kësaj gjukate. Një muaj më parë, dy prokurorët e SPAK, Enet Nakuqi dhe Ervin Kondili, ja kaluan dosjen e timori gjukatës të shkodrës, e cila shvilloj dhe një seancë ndaj tyre, kur i konfirmohi masën e siguris për 13 arestuarit. Në këto kushte, dosja e timore ndaj grupit Bajeri pritet e ka sërish për shqyrtim në gjukatën antikorruption në Tiran.